Një ditë më parë, banorët e pallatit numër 1032 që njihet si Baroncit zhvilluan një protestë përpara Bashkisë së Durrësit. Kërkesa e tyre përsëritur është që godina e shembur si pasojë e tërmetit të fundëntor 2019 të ndërtohet në të njëjtin trual. Në lidhje me shqetësimin e këtyre banorëve ka reaguar edhe autoriteti vendor, sipas të cilit Bashkia ka detyrimin që të strehojë në shtëpi të reja brenda Durrësit të gjitha ata banorë që I kanë humbur banesat nga tërmeti. Edhe banorët e pallatit në fjalë do të strehohen në shtëpi të reja dhe më të sigurta nga ato që kanë pasur përpara se të ndodhte tërmeti shkatërimtar. Referuar planin të detyruar vendor për zonën e dëmtuar pikësore për 4 banesa kolektive, I miratuar me vendim numër 591 datës 18/8/2021, është parashikuar që të ndërtohen disa banesa shtesë në pallatin numër 14 në lagjen numër 17 të qytetit. Pra, banorët e pallatit në lagjen numër 6 do të strehohen në pallatin numër 14, që do të rindërtohet, sqaron institucioni qeverisjes vendore. Këto familje do të marrin shtëpi të reja në pallatin e ashtu quajtur I kastratit që do të rindërtohet. Po kështu Banorët e këtij pallati kanë përfituar bonusin e qiras dhe do të vazhdojnë ta përfitojnë atë derisa të strehohen në shtëpitë e tyre të reja. Në vendin ku më parë ka qenë ky pallat, do të ketë një shesh të sistemuar dhe një memorial në kujtim të jetëve të humbura nga fatkeqësia natyrore e 26 nëntorit 2019. Përfundon reagimi I Bashkisë Durrës.